Je maskara! Je një maskara! Ju hiqet e drejta e fjalës për sot. Tani, unë nuk e di se si është e mundur që në këtë republikën tonë, në këtë vendin tonë të varfër e të vjedhur, thirret ministri i Financave në interpelancë, është një e drejtë që më takon si përfaqësues i opozitës dhe si përfaqësues i votuesve opozitarë në bazë të Kushtetutës, dhe çfarë bën ministri i Financave? Vjen me listën e kompanive të mia dhe të familjarëve të mi. Kjo është çmenduri, të vësh duart në kokë. Ky në vend që të vijë të japë llogari për çfarë e pyes unë, ky vjen i armatosur, ky vjen me kobure në brez, thotë, a... Tani, unë nuk e kuptoj, dhe çfarë nxjerr, listën e kompanive të mia janë publike, se unë i deklaroj, është çdo gjë e deklaruar. Kjo është të vësh duart në kokë, se pyetja tjetër që më lind, zoti ministër, ore atë listën që ke ti aty, kush ta përgatiti? E përgatite ti në shtëpi para kompjuterit, apo vure në punë zyrën tënde, administratën, që të më shantazhoje, të më kërcënoje mua këtu në Kuvend? Ore, kush e printove, kush e printoi atë, kush e ka printuar atë listë? Varësit e ty apo e bëre ti në shtëpi? Kush e bëri? E bëre me paratë tona? Zyrtarët e tu aty, në vend që të merren me luftën kundër evazionit fiskal, me mbledhjen e taksave, të bëjnë listën tënde me listën e kompanive të mia? E kuptoni se ça bëhet në këtë vend apo jo? Keni humbur sensin e realitetit. Pa pikë turpi, ia fut vetes, e kupton apo jo që vijnë me listën e kompanive, të vish aty me listën e kompanive të mia, është të vish të më kërcënosh haptas në parlament. Dhe pse më kërcënon mua ti? Sepse të pyeta për 120 milionë euro të Bankers? Po si të ndihem unë kur ministri i Financave vjen me listën e kompanive të mia që janë publike? Si të ndihem unë? Pa më thuaj ti. Si të ndihem? Pa më thuaj. Po një qytetar i thjeshtë, ore, po një qytetar i thjeshtë, ça i bëni ju? Çfarë i bëni ju një qytetari të thjeshtë nëse ngre zërin? Zonja nënkryetare që ekziston vetëm për opozitën, e dëgjon që flet ai ndërkohë që unë flas, apo ti andej nuk dëgjon? Po, keni kohën tuaj 15 minutshin për interpelancën. E dëgjon apo s'e dëgjon? Për interpelancën. Qepja gojën atij të flasë, po flas. Kujdes me etikën, të lutem. Vazhdoni me përgjigjen. Se bëri gafën, e bëri gafën, aq të madhe. Të lutem, zoti Shehaj, ju lutem, vazhdoni me përgjigjen e bëre, tuaj jo, ndaj interpelancës. E bëre gafën, aq të madhe, sa nuk ke nga t'ia mbash tani. Nuk ke nga t'ia mbash me listën e kompanive të mia dhe të familjes time, si në kohën e komunizmit. Vazhdoni merreni me familjarë për të më mbyllur gojën. Po turp s'të vjen turp fare? Të për të mbyllur gojën, po një qytetari të thjeshtë, çfarë i bën ti mor maskara? Çfarë i bën një qytetari të thjeshtë nëse ngre zërin? Nëse ti ma bën mua këtu, në Kuvend, më sjell listën e kompanive të mia, çfarë i bën një qytetari që ngre zërin, që del në protestë, çfarë i bën? Më thuaj çfarë i bën? I dërgon policinë. Ju lutem, ju lutem vazhdoni me interpelancën. Me listën e kompanive të mia dhe familjarëve të mi. Zoti Shehaj. Dhe më kërcënon haptas. Zoti Shehaj. Qetësohuni zoti Shehaj. Zoti Shehaj qetësohuni. Zoti Shehaj. Opinioni në lidhje me argumentat e interpelancës, ju lutem. Ju lutem. Maskara! Zoti Shehaj. Je maskara! Je një maskara! Ju hiqet e drejta e fjalës për sot, zoti Shehaj, pasi keni marrë dhe tërheqje vëmendje dhe vërejtje. Ju hiqet e drejta e fjalës për sot, zoti Shehaj. Zoti Shehaj, përjashtoheni nga seanca plenare 5 minuta pushim sa dali zoti Shehaj jashtë. Nuk mund të vazhdohet në këtë mënyrë. Nuk mund të vazhdohet, i shikoni njerëzit që kanë dalë apo jo? Apo nuk i shikoni? Kalojnë afër shpive tuaja apo jo ata njerëz? Janë me dhjetra mijëra. Del Taulanti dhe i tall. Flamingot, thotë. Keni vjedhur shqiptarët. Keni shitur Shqipërinë. Keni shitur interesin e shqiptarëve në këto 35 vjet. Kanë dalë shqiptarët në shesh, po protestojnë kundër jush dhe ju i tallni. Ky parlament duhet të shkrihet sa më shpejt. Nuk ju duan më njerëzit. Do ju vijnë t'ju marrin zvarrë, siç keni bërë ju me ta këto 35 vjet. Nuk mund të vazhdoni të injoroni. S'ka më. Taulant, ki kujdes, Taulant. Mos kalo afër koshit të plehrave, se ndonjë ditë do të marrin dhe do të fusin brenda, si kanë bërë në vende tjera. Është turp ky që po bëni. Nuk mund të vazhdoni të injoroni qytetarët. Janë mbushur sheshet. Do mbahet mend si qershori i protestave. Dhe ju injoroni. Është turp. Turp. Dilni aty me njerëzit. Pse i shmangni? Pse i injoroni? Mjaft i vodhët. Mjaft i shtypët. Mjaft ua nxit jetën këtu në Shqipëri. I detyruat të iknit. Është turp. Zoti Shehaj, ju kujtoj që jeni për procedurë. Po për procedurë jam. Pse nuk e respektoni rregulloren? Pse nuk e respektoni? Është e shkruajtur apo jo? Dakor, por nuk ka lidhje me pjesën tjetër. Ka lidhje ç'ke me të. Nuk e vendosni ju se me çfarë ka lidhje, me çfarë për çfarë do flas unë. Ju sqaroj për këtë pikë teknike të rregullores, por nuk ka lidhje me zgjerimin politik që po i bëni. Na del kryeministri dhe thotë, po pse thotë do kemi zgjedhje ne çdo herë që dalin disa aty protestojnë, pse i duke, ju duken disa? Janë me dhjetra mijëra. Po, kur populli ngrihet, duhet të shkojmë në zgjedhje. Pse ju duket e çuditshme? Apo se mendoni keni fituar, keni fituar zgjedhjet e mund të vidhni për 4 vjet, të pashqetësuar. Nuk funksionon kështu demokracia. Votat nuk merren për të vjedhur. Votat merren për të qeverisur. Dhe nëse populli ngrihet, duhet ta dëgjoni, duhet ta respektoni, se ndryshe do ju marri zvarrë. Zoti Balla për replikë. Në kosh, Taulant! Ju lutem mos mos ndërprisni kolegët dhe mos shantazhoni, ju lutem. Dhe kontrolloni, kontrolloni, kontrolloni fjalorin dhe mos bëni shantazh. Se nuk lejohet në këtë sallë. Kryetar, pa merak se shantazhin e këtij unë as nuk e marr në konsideratë. Ia kam thënë para një jave. Në kosh plehrash Taulant do të hedhin. Po ta përsëris. Ti je një hajdut. I vodhe Partisë Demokratike listën e anëtarësisë. Dole, dole, zoti kryetar, ju lutem, mund të tërhiqet vëmendja e një zhurmusi, i cili shkon dhe bën selfie në protestë. Protesta s'ka asnjë lidhje me ty, sepse sepse protesta lindi si një reagim për një projekt. Ti je mësuar që në çdo projekt që bëhet në Shqipëri, shkon natën dhe i thua investitorit Më sponsorizo që të të mos përmend emrin, i shkon televizioneve edhe i thua televizioneve sa lek do të më nxjerrish mua në prime time, ti je një hajdut të dhënash personale, ti je një gjobaxhi. Dhe je një person i dënuar për vjedhje të dhënash personale. Je nën hetim për vjedhje të tjera të dhënash personale, ktheji Partisë Demokratike listën, ktheji Partisë Demokratike listën e të dhënave personale që i ke vjedhur, sepse sepse sot ka një lajm të mirë, Luli mund të bëhet i penduar edhe mund të tregojë se sa e, sa e pagove ti që të futi ty në listë. Kaq. Zoti Kapri, ju lutem nëse keni diçka për procedurë. Zoti kryetar, kemi kërkuar kryeministrin të vijë në parlament në bazë të nenit 95 të rregullores me pyetje përgjigje, mblidhet parlamenti ditën e mërkurë, një orë kryeministri përballet me pyetjet e deputetëve. Ju refuzoni të respektoni rregulloren dhe kushtetutën e këtij vendi. Në mënyrë të përsëritur, se tani u fol këtu për shantazh. Nëse po bën dikush shantazh këtu, ai është Taulant Balla. Zoti kryetar, kërkoj vëmendjen tuaj. Shikoni këtë foton, shikoni këtë foton. Taulant Balla ka nxjerrë foton dhe ka shantazhuar duke i rrezikuar jetën drejtorit rajonal të Reutersit në Shqipëri. Këtë e ka bërë Taulant Balla. Mbasi kryeministri i ka cilësuar nazist. Të rinjtë shqiptarë dhe mbase Taulant Balla sot i cilësoi iranianë. Kjo është e rëndë dhe ky është shantazh, zoti kryetar. Po mirë, ma nuk e kuptoni çfarë po ndodh, nuk, po, nuk e kuptoni fare çfarë po ndodh? A nuk u vjen turp nga kultura e madhe politike e të rinjve shqiptarë dhjetëra mijëra? A nuk e kuptoni që po u nxjerrin jashtë loje komplet dhe refuzoni të flisni për ta këtu? Edhe na kërkoni ne dhe na cilësoni ne shantazhues? A nuk e kuptoni këtë gjë? Është e pakrahasueshme edhe me 90-ën. Nuk i kapni dot ata. Nuk i kapni dot. Dhe e kuptoni që po të dilni në rrugë, jo thjesht në koshin e plehrave, po të cilësoheni si njerëzit më të urryer ndonjëherë. Nuk e ndalni dot atë që kanë nisur. Është e jashtëzakonshme. Është përtej një pranvere shqiptare. Ajo, kjo protestë, kjo lëvizje po ndërton Shqipërinë e dekadave të ardhshme dhe mjerë kush nuk e kupton këtë gjë. Mjerë kush nuk e kupton këtë gjë. Dhe mjerë ata që i shantazhojnë, që i shantazhojnë të rinjtë shqiptarë. Ndaj thirrja ime është për ta. Dilni sot me kërkesën për dorëheqje, nesër më shumë, sepse kjo që po ndodh është e jashtëzakonshme. Zoti kryetar, nesër Edi Rama ka thirrur një anti-miting, vetëm pak qindra metra larg rinisë shqiptare me dhjetra mijëra që janë në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Kanë dalë mesazhe, mesazhet kërcënuese ndaj administratës të marrë pjesë. Për çfarë festoni ju? Për gjysmën e qeverisë në burg? Për Belinda Ballukun? Për certifikatën e Çyrbjes? Për Veliajn? Për Ahmetajn? Për Beqajn? Për çfarë do festoni ju? Që e mbushët parlamentin e turpit me kriminelë dhe përdhunues. Kujtoni se harrojnë ata të rinj çfarë keni bërë ju? Dhe sot i cilësoni shantazhues, nazist. Ju do përfundoni më keq se si, se si përfundoi elita komuniste në 90-ës, ata nuk i gjeti asnjë gjë. Ndaj, matuni mirë, sepse ky uragan rinie do ta do ta do ta heqi para këtë parlament të turpshëm. Turpi për ju. Zoti Balla, replikë. Nuk e kam pavarësisht se ma përmendi emrin Porta Borsa, do t'i përgjigjem mbajtësit të çantës, sepse mendoj që mendoj që e para, sa i përket agjencisë më të madhe në botë lajmeve Reuters, Kam komunikuar, komunikoj çdo ditë me me drejtuesin e zyrës së Reuters në Tiranë. Ja kam më ka shkruar vetë, i kam shkruar, nuk kam në vlerësimin tim. E drejta e fjalës është një e drejtë e pakushtëzuar në vlerësimin tim në rastin në fjalë, I kam thënë, spostoje çik planin, mos e mbaj një vend, është është gjë shumë e thjeshtë. Tani për mbajtësin e çantës, jo për çantën. Tani që ta dini të gjithë këtu, ky Agron Shehaj që bërtet, ky ka hall tjetër, s'ka lidhje fare me protestën. Ky s'ka lidhje fare me protestën. Halli i tij është djali i xhaxhait Agim Shehaj, i cili është një ndër personat që ka manipuluar pronat atje. Që është në hetim. Ky bërtet për pronat e djalit xhaxhait, s'ka lidhje fare ky me s'ka. E di gjithë Vlora, e di gjithë Vlora se sa sa hektar tokë, sa hektar tokë tokë ka Agim Shehaj. Unë unë të sfidoj, ikim tani të dy, dalim nga salla dhe shkojmë Vlorë dhe sqarojmë Vlorën për problemet që ke ti dhe Agim Shehaj. Ty këta këtu o o Agron, o Agron, pushoti Porta Borsa. O Agron, këta këtu, këta këtu të besuan vetëm regjistrin e partisë. Edhe atë ua vodhe. 6 muaj këtu. Ha.